Gjykata e krimeve të rënda nuk ka pranuar ndryshimin e masës së sigurisë për biznesmenin Oret Sota, duke lënë në burg. 25 vjeçari kishte kërkuar lirimin nga qelia dhe hetimin në gjendje të lirë, por apeli vendosi rrëzimin e kërkesës. Oret Sota u arrestua në fillim të muajit nëntor në Elbasan me 863.000 euro dhe 3 patenta, dy nga të cilat i përkisnin ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, ndërsa njëra ishte e gruas së ish-ministrit. Sipas prokurorisë së krimeve të rënda, dyshohet se paratë janë të ish-ministrit, ndërsa dosja në ngarkim të tij i është bashkuar asaj të Sajmir Tahiri dhe Habilajve.